Mint, Gaddino Buzzati. Qbëhet me miqtë mi, bashkëshortët korio? Qfar pëndodha ty në shtëpinë e tyre të vjetër në pyll, në periferit të fshatit Doganela? Vite me radhë që kush së mbahet mend, gjdo verë, me ftonin aty për 2-3 javë, këtë vit për herë të parë, jo. Giovanni me shkëroj 3-4 reshta për të më kërkuar në ndjesë, një letër e çuditshme, që turbull, të bënd të mendosh, ja për vështirësi, ja për qef përishje familjare, por ama nuk shpjegon asgjë. Sa ditë bukura kam kaluar aty, në shtëpinë tyre, në vetmin e pyllit. Nga kujtimet e hershme, sot, për herë të parë, më rigjallërohen ca vullësira që atëhere mu duken banale dhe i ka përceva pa e qarë kokën, dhe befas nuk më hiqen nga mendja. Për shembull, në një verë tepër e largët, shumë kohë para luftës, e kisha të dyten herë që veja me safir atje, me ngjallet parasysh kjo skenë. Kisha shkuar në dhomentime në katin e dytë në qoshe. Dritarit e saj, shihnin nga kopshti dhe në vitet e më pastajme, unë se ndroba dhomen asnjëherë. Po gatit e sha për të fjetur, kur më zuri veshë një zhurmë të lehtë, një gërvishtje të vockël në fund të derës. Shkova dhe e hapa. Një mi i imt në rëshqiti në mes të kamve, era kryq dyshemes edhe vajti e ufshej për fund sëndukut. Vraponte pa ngutur dhe unë mund të kisha dhe në këmbën përsi për 10 herë, por u përmbajta se, mu duk im cakë dhe i lezeshëm. Mu kujtua të nesërme në mëngjes edhe ja thash Giovannit. A, po, ja bërja i disi i hutuar. Hera herës ndo një mi dele brev në përdhoma. Ishte një mi i vockër mjush, që nuk do të bënd të zemra ta. Po, po, e di, mos e vrit mendjen. Zuri një biset tjetër e mu duk se e para nuk i pëlqente. Një vit më pas, ishte mbrëmje, kishte kaluar me sinatës, po luan me letra. Që nga një dhomë tjetër, saloni ku ishin shuar dritat, erdi një krak, një tingull metalik, si a i që lëshojnë sustat. Qishte kjo? Pyes unë. Nuk dëgjova gjë, ja bën Giovanni si i përhumbur. Ti, Elena, dëgjove gjë? Unë, jo, i përgjigjet gruaja duke u skuqur. Pse? Vazhdoj unë. Më duk se aty në salon një zhurmë metalike. Më duk si kur u zë ngusht. Atëhere, radhen për të ndarë kartat e kam unë, pa kaluar ende 10 minuta, një krak tjetër. Vinte nga koridori këtë herë, por ishte i shëqëruar nga një piskam, si klith në kafshe. More Giovanni, pyes, mos keni ngrehur gjë çarqe për mi? Me sa di unë jo, a, Elena? Janë vënë gjë çarqe? A jo, ku jo vete mandja? Për 2-3 min që mund të kemi? Kalon një vit. Sa për jafërvem godinës, vërej dy maçok të bukur që ka një gjallëri të jashtëzakonshme, rac larushe, muskuj të fuqishëm, lëkur të but më ndafsh, ashtu si që kanë maçokët që ushqehen me minjë. I them Giovannit, pas keni vën mend me së fundi, ku shë di si bëjnë kërdin në minjë këta, minjë këtu nuk mbarohen. Jo, jo, ma bëna i, nuk ka ku shë di qfar te këtu këndo një, si kur ti mbanin shpresat vetëm të mit, jo se po i shotë majmur këta musta që lint. E, ashtu, ashtu, si mos më mirë, po pëlcasin nga shëndeti se dënden aty në kuzhinë. Kalon edhe një vit tjetër, e unë vi në shtëpine Korjove për të kaluar pushimet e mia të zakonshme, kur me njëherë me dalin për balë dy maçokët. Po nuk janë na ata të parët, as të bëshëm, as të shkathët, por të zgajdur, të shfryr e të dobët. Nuk bredhin më me qef dhomë dhomë për kundrazi, si të përgjumur, nuk undahen më nga këmbët të zotërve. Nga zeli i tyre i dikushëm nuk kam betur asgjë. Pyes unë, mos janë të sëmur? Pse më duken si të trembur? Mos nuk gjejnë më minjë për të ngrënë?
M'amore nga goja, përgjigjet Giovanni aty për aty. Nuk kam parë më budalejnë se këta maçokët tanë. Na u gjenden këtu bashkur u zhduken mintë. Nuk gjen as edhe një përfare, edhe i knaqur qeshme të madhe. Pak më vonë, Gjorgjoja, djali më i madh, më heq më njan dhe fshehurazit prindërve më thot: "E di arsyen, kanë frikë." "Kush ka frikë?" "Ai." "Ma çokët kanë frikë." "Por babai nuk do që të hapet kjo bisedë." "I sjell bezdi." "Po aq më mirë që ma çokët kanë frikë." "Frikë nga se?" "Nga se? Bukur. Nga mitë dhe. Për një vit, nga 10 që ishin, këto shtanz janë bërë 100, e nuk janë më miushet e dikurshëm, duken si tigra tani. Janë më të mëdhenj se urithët, me qimet kreshpëruar të zez. Shkurt, ma çokët nuk kanë zemër të vërviten." "Po ju, si nuk bëni diçka?" "Diçka vërtet duhet bërë, po babai nuk vendos dot, nuk jam marrë vesh hallin." "Po më mirë mos t'ja zësh në gojë se i hipin nervat." Dhe një vit më pas, që natën e parë, ndjej një uturim për mbi dhomën time, si kur vrapojnë qindra vetë. Drabadum, drabadum, unë e di mirë që aty lartë nuk mund të ketë njerës. Është një papafingo e pabanueshme, plot me mobilje të vjetra, sënduk e baule loj-loj. "Hajde, kope, hajde," i thën vetes. "Duhet të jenë goxha të mëdhenj këta minj. Zhurma është aq e madhe, sa gjumi më bëhet firë." Të nesërme në trues, pyes: "Nuk keni ndërmend të merrni ndonjë mas për mit? Mbrëm në tavan vallëzuan tër natën." Shoh Giovanin që nxihet në fytyrë. "Mi? Për çmi thua? Fali qofshim Zotit, në shtëpi nuk kemi më asnjë mi." Aty hidhen edhe pleqët e ti. "Mi? Po si, lëre mos e pyet. Ke para ndër more djalë?" "Me gjitha të," u them. "Aty bëhet të batërdia e nuk e te proja spak. Nga një hirshia të vanin që dridhej e bën të bark." Giovanni ra në mendime. "E di se që janë ata? Nuk ta kam thënë se nuk duan të të kalë datën, por në shtëpi ne kemi gjin dhe ormik. Edhe unë i dëgjoj shpesh. Kanë netë që ata tërbohen fare." Unë qesh. "Ha, nuk ma hedhë do të se unë si jam bebe. Qfar dreq gjindesh? Ata janë minjë e mos më bëj të të them mushka." "Me qëra fjala, që bën ata dy maçokët e famshëm?" "Do të dish, po të them. I falem gjithiu. Kjo punë minjëve ty të kam betur gosht në të ru. Nuk ke në një biset tjetër, fundi fundit, kjo është shtëpi fshati dhe nuk mund të pretendosh që..." Unë shikoj me habi. Çka gjanëm që merë ka gjizjarë? A i zakonisht është i ëmbël dhe i dashur. Përsëri, Gjorgjoja, djali i madh, me jep sqarime të duhura. "Mos i besotim eti," më thotë. "Ata që ke dëgjuar në mbrëm, ishin ta mam mi." "Ka raste që asë ne nuk nazë gjumi." "Paleti shohësh me sy, janë si përbinsha, të zinë pisë, me ca qime të trasha si shtiza, dhe e sa për dy maçokët pikërisht këta i qëruan. Kjo bëri vakin natën. Kishim ko që flinim, por nas gjuan ca mjallimat të të mershme." Në salon po bëhej kasap hana. Kërcujem nga krevatet dhe usulem atje, po nuk gjetëm këm maçoku. Vetëm ca tufa me qime, ca një lagjaku aty këtu. "Po si nuk ja gjeni anën? Çarqe, kurthe, helme?" "Nuk e kuptoj të tatë, si nuk e prish gjakun?" "Si jo, aty i rimendja. Po tani, edhe i ka frikë. Është më mirë të mos i ngasim," thot. "Bile, bile," thot, "se tani me nuk bën punë. U bën shumë," thot. "Veç t'i vëm zjarin shtëpis," thot. "S'ka rrug tjetër." "Lëre, lëre, po e di se që thot më." "Është që sharake të mendosh. Thot se nuk duhet të kundërvihemi aq hapur.
të kundërviheni, kujt? Atyre pramive, sot që një dit kur ata të bëhen edhe më të shumët, mund të shkrepet të hakmeren. Shpesh, dëshoj për ti matë. Më duket ca si lajthitur. E diti që një natë e zurat e pohithë një salsiqe në podrum, një thërim e mish për kafshët e gjora, i uren po ua ka frikën, edhe kërkon ti marë me të mirë. Kështu për vite, gjersa verën e kaluar prita më kotë që në tavanin tim të niste zalamahia. Qetësime në fond, asgjë nuk piptinte. Vetëm bulk thatë këndonin tutje në kopsht. Në mëngjes, aty tek shkallët hasa Gjorgjon. Urime, i them, po, a nuk më thua si i hoqët qafe? Mbram nuk ndjeva as edhe një klyshmiu në tavan. Gjorgjoja me vështron me një buzagas të trembur. Eja, më thot pastaj, eja të shikosh. Më shpijet e ka i qilari që ka nën vete një haus të mbyllur me kapak. I kemi aty poshtë, më thot me pëshpërim. U bën disa muaj që janë mbledhur tokë aty në lagëm, vetëm do një rral ende të hera herës në për shtëpi. Janë këtu poshtë, i dëgjon, dëgjo, heshti. Që në ndysheme erdi një zhurm, te për vështirë për të përshkruar. Një fërfërim, një dridhje e fshehur, një uturim e shurdhët, si ajo e një lave të shqetsuar që gjallon e buçkaritet, e në për të shqueshin qartë ca kuisje, ca britma të mprehta, fishkëllima dhe fëshfëshe. Po sa janë? Pyeta duke drithëruar. Kush e di? Miliona mbase. Tani mundohu të shikosh, por mos e zgjatë. Ndezi një shkripse, dhe pasi ngriti kapakun e hauzit, lëshoj fije poshtë në vrim. Ishte një fanepsi e shkurtër. Një loj zgavre, një kaçamakizi që ulej e ngrihej në një valzim të lahtarshëm. E kishte në ato lokoqitje një energji, një fuqi për e qoftë largu që askush nuk i bënte dot balmë. Mit. Pash edhe një dzidzëllim bebzash. Mira e mira bebza të ngritura për pjetë që shëndrisnin plot liksi, por Gjorgjoja e mbylli kapakun sakaq. Po tani, përse Gjovani më shkruante në letër që e kishte të pamundur të mëftonte përsëri? Çfarë ka ndodhur? Mezi përmbahem që të vete e të marvesh. Jo për shumë do të mjaftonin disa minuta, por e pranoj, nuk kam zemër. Nga burime të ndryshme qarkullojnë zërat të çuditshëm, janë aq të çuditshëm, sa bota i rrëfen si pralla e qeshme to, po mua nuk me qeshe. Thonë për shembull që dy pleqt korio kanë vdekur. Thonë që nga shtëpia nuk del më as njëri, edhe për të ngrënë u shpije një burr nga fshati. Ai u alë dëngjet me ushqime aty në të hyrë të pyllit. Thonë se në banesën e tyre nuk hynë dot me këm njëri ju, që atë shtëpi e kanë pushtuar ca min të mëdhenj, e që koriot tani janë bërë sklejvërit e tyre. Një fshatar që kishë provuar të afrohi për pak kohë ama, se aty në pragun e verandës kishin zënë vend në një dyzin nga ato bishëzat me pamje kërcnuese, thot se i patë zënë syri zonjen Elena Korio, gruan e miku tim, atë krijes të dashurit të dhëmshur, ndodhej në kuzhin a për zjarit, e veshur cope qik. Diç tiganiste në një kazan të madhë, ndërko që rreth e qark, të rumba mish të ndotur, prisnin prej saj të uritur, duke i raskapitur dhe i pikluar. Sa po e vurirej njëri unë që pat ardhur t'i shikonte, i bëri me duar një gjest të dëshpëruar, si kur donte t'i thoshte. Mos e vrisni mendjen. Është shumë vonë tani, për ne nuk kam shpresat.